kom. Niçin mi probleme, bu da si problemi jam. Janë dy djemë të rinjë të cilët ka nisur karjera në një label që e kanë kryuar vetë. Bëjt fjallë për yllën që po depërtojnë në skenë me novëkën artistike Shock dhe Gentonis D. Ata kanë silë duetin probleme e për zumë flasin më tepër rrëth këti projekti muzikor. Unë ka quatë probleme, arsyja pëse këna vendosë me alonë amin probleme, arse i kalëzën jetën tonë, në momentin që ka ndodhë që kënë gjarja, kjo është si lejtë gjarja, që tregëm për personin fjallë, kur dhe që është e vrejnë vetë, edhe ka vrejtë, se dje u dalë konga, u pritë shumë mirë për momentin, presëm që kam u pritë edhe ma mirë tash. Ma dollë pak si shpetë konga, përdinë, se u duhet që është moment i rostit, o që që thë dhe kjo. Nuk kanë dis, nuk mujna mi thonë dis, se kur delë dis, delë diqka ma e madhe, po përdiri sa ka ndodhë qatë moment, si tash kongë dhe dashnis kur dollit, është në qatë moment dohet edhe delë kongë dhe dashnis. Edhe kja, sa so është dis, po është së qarjet. I diqkofi që i ka ndodhë, me një x person që shpecik edhe kjo, edhe që e këtë në janë, se anë delë disi normal, e janë. Që kjo konë arsyja që s'kena bazë video klip, so konë. E përshë ta duf me dollë si ma shpet kjo konë. Ate për 2 ditë o shkru, jo 2 ditë, për 1 ditë o shkru teksti, direkt në i stritu në qizu, pa përgadit, pa kurgjo, veç so për me qitë so ma shpet këtë kongë, veç u prit mirë, kongë o bon hadi studio. Ata së shpeti vinë me një mixtape që do ketë disa këngë që do realizon edhe me videoklipe, ekskluzivisht për në Zoom Gentoni si fletë më tepër rreth këti mixtape. Kemë edhe projektet në tjerë, për me amë nësë kisha pas qef një cekë. I lajmë sekret. Dolin ato. Me grup në normal non-stop kam me dollë, kam me dollë edhe mixtape-i, që do me full tip për mixtape. Po mixtape-i kena me përmbaj 32 kong, 30-32, krejt janë të kompletu me, do më thonë, me instrumentala, me tekste, me komplet. Vish në ka me tash me mixu, masterizu, mi përkushtu tash ma shumë rëndësia t'yne. Pi t'yne ka me konë dikun maksimum 10 klipe. Krejt nuk kena mi bo me klipe, se cila ka me kon... Alo, si kena menu cila ka me kon me klipe, po menujmë që ashtu dikon. Na shtala ma pak, na shtala ma shumë tash si dhjetë. Si dhjetë, mundet me ndryshu edhe numrit, vine. Na pelqen na shtala naj projekt edhe ma shumë, mundu me bo na shtala ma shumë, se dhe klipe. Na pelqen e hekum klipe. E hekum krejt. Si artistë të rinja ta kanë edhe preferencat të tyre. Kush si pas djelmoshave e meriton famën që e ka e kush jo. Dhe nërvaz bojnë shumë. Për talenta që janë qëqash në skenë, s'po foli për ata djetëri, se ata djetërit janë shumica të furtë, se për ty në na i kina marrë normal hopat e parë, e s'mujna mi kesh tash ata, po për i qënyës janë qëqash në skenë, ty janë një Semi, Blakey, Loni, Elmili, qëta kej talenta, super talenta, e dë, si janë për mu kesh, e dinë më mje vetë ata, më mërmeni se e dinë kush janë, se për dhe sa dhe në koncert ty në keshin gjinja me ta, në vitës koncerti, o me rmenje se dina për përshet. Tu po kjo nëmër një, prej tina e minemi, ta një dhe rap Gjermani më këthy, kul sa vash e ko fresh, ta është prej Kosovës, prej Shqiptarëve onë, kush me tho bim bim a lirë këllësane, si kresha, qëta, pintat në përgjësia. Ylli të regon më te për redh vetës. Oferta kom pas shumë, se onë edhe kom pas atër në ufken rësh, e kom pas nejma në ufken, Nejma i bjen arabisht Ylli, emnin Ylli e kam, po përshkak se e habeqin shumë me atë futbolisti Nejmari, po duf me hekat në uf. E tash, atëherë kum posë ofirta si Nejma dhe kum posë ko gjë emën, tash nashte jo shikime si do dë, si po kanë shikime, spinxer kërkush, po ata si unë kanë gjuft i kanë di qëfar kom i kam, i kanë di tekset e krejt, si Nejma, po fa. Ofirta kum posë shumë, po tash e kena njës karriere së tretë, do me tho kompletat karjerën si Nejma e kumë shukot. E kumë njës me karjerën Shok, me Vortex, me grupin tënë. Bashkëpunime ka me pos, me amë në Spicek i kush ka me konë. Bashkëpunime ka me pos shumë, i kena në pritje. E normal, kush do që ka talent, pse ju? E mirë presën me ordo të na, me punu me neve. Po nuk ka puna dhe qëtë talent, jo puna dhe kështë si tjetë që shumë. Po. Se dhe të janë shumë transishme. Se dikush e ka talentin, për s'ka kur gjatë që ka me kalzua, se ka jetën për muzikë. Dikush e ka jetën për muzikë, se ka talentin. Gentonisi zbulon që për me dhej s'ka rasti që një këngëtari njër kërkon para nga një artist i ri për të bërë duet. A i rëfen disa momente kur ka pasur ofertat të tila. Po mu më ka ndodhë, para se mu merë profesionalesh me muzikë,
bashkëpunimet, kom kërku për sy një artista të njëve, shosë spiceke me ama, e dinaj kujna i kom shkruhe, ne? Mi ka lip 6.000 euro, edhe ma ka cek vetë, më ka thonë, ma mje që të një ka shpi, se sa me bo një bashkëpunim e mu, se 6.000 euro shumë e modë. Qatë 6.000 euro, vi që e kja një zero, njëjtin sen me ka thonë një reper, po a i bënë ma shumë, si për dashni, si për klabe. Ta shumë boj famë shumë, o të bëllë projektet mirë edhe aj, qaj 600 mi kalip do me thonë. Une arriti, jo 600, po 60.000 mi japë në mo bashkëpunim e të zbej. Edhe pse është shumë i sukseshëm. Se ma ka refuzu momentin kur s'kum pos fomë, kur doj fomë s'du me pos më ti. Kur jemi tek zhandret muzikore, shok pohon faktin që kove të fundit, repi po bëhet mirë edhe nga femrat, e nga këto vajzat që janë për momentin on top, a je veçan tajnën. Po përinën, cili është mendimi ti? Kongë mirë, energy baby. Fama si pas shok në ditët e sotme, arrihet edhe të bëhaj gara. Se sështë të e thome, famen gjithë qysh me kopë, se dëpë e kopin famen, që tash jashtë të muzikës dollën pa. Për shumë, tash në rrugë, dikush e ka famen si pëllec, dikush si haj. Ato janë dy sene shumë ndryshme si janë. Po dikush edhe është pëllec, për s'ka qef me ditë si o pëllec, është civil. Dikush është hajnë, për s'ka qef me ditë si është hajnë. Ama e kanë kopë famen që është të, e me këthy edhe ka muzika tash. Gentones, thumban reperat. Po kanë qef me marë pjesë reperat, fake, edhe në përdasma. Qysh e ka nisa me marë pjesë. Djamt për fund zbulojnë që me njëherë pas përfundimit të sezonës së verës, në shtator do vinë me dy videoklipe të reja, që do realizojnë edhe me antarët e grupit Vortex Music.